Bashkia Lezhë ka në prioritetet e punës së saj ndërtimin e mjedisëve të shlolca rrethuese, si për fëmijët dhe gjithë grup moshat e tjera. Njëri syrësh është parku i madh i lojrave për fëmijë, që po ndërtohet përballë stadiumit Bestidhja. Do të luaj është emërtimi i këtij objekti ku parashikohet të ketë lulishtë shatërvan, kënde lojrash për fëmijë si dhe fusha sportive të tenisi, basketbolli e voleybolli. Ky projekt me vlerë 125 milionë 500 mijë lekë financohet nga qeveria shqiptare përmes fondit shqiptar të zhvillimit ku përfituese është Bashkia Lezhë. Ka parë nga afër ecurinë e punimeve kryetari i bashkisë Pierin Ndreu. Është një investim i duhur tashmë që i mungon Lezhës, është një zonë shumë kreative me lulishte, me shatërvan, me këndëlojdash, me tre fusha, me fush tenisi, fush basketbolli, fush voleybolli, me ambient që shkon deri në lum. Kjo do bëj të mundur që fëmijët lezhian, familjet lezhiane të sjellin fëmijët dhe të aktohen këtu. Sipas Ndreut, është një projekt që bashkë me stadiumin Bestidhja do të vazhdojë më tej. Po që është një projekt i cili do vazhdojë më tej dhe ne kemi një projekt bashkë me pjesën e stadiumit. Te Millennium, ku dhe jetë një pedonale, dhe jetë një dykate parking poshtë, projekti është bo, është dakordsu me qeverinë, dhe do ketë një park tjetër kreativ shumë të madhë, dhe pjesa se unë që do lidhet bashkë me ketë dhe deri në lumë. Pra nuk ka asnjë lloj mundësie që të bëhen pallate, as tu, dhe as të stadiumit. Ndreu ben me dije se është gjetur dakordësia me qeverinë dhe Federatën e Futbollit për ndërtimin një zone multifunksionale sportive jashtë qytetit ku do ngrihet stadiumi i ri me fusha e terrene të tjera sportive. Ne jemi dakordsuar me qeverinë për një dhe me Federatën e Futbollit dhe jemi në tentativa me ta për një zonë multifunksionale sportive ku do ketë stadiumi dhe fusha dhe gjitha jashtë qytetit. Jemi duke konsultuar edhe për tokën, kemi një ofertë ne si bashki për ta bërë. Federata ka rënë dakord në parim, qeveria ka rënë dakord në parim. Do merrem me dizajnimin, pra do ndërtojmë, ne nuk do të humbim asgjë në kuptimin e objekteve sportive. Pra ne do fitojmë më shumë, duke fituar edhe këtë, duke fituar edhe atë, duke kthyer qytetin në një zonë atraktive, duke i sjellë qytetit atë që i mungon, fakt këndët e lojrave. Mjetët aktuese, parkingu që i mungojnë, duke asil, ne nuk humbim në terrene sportive, po shtojmë terrene sportive, duke bërë një qendër multifunksionale ku të gjithë, po atje mund tjetë një qendër tjetër aktuese ku shkohet dhe kalohet kohë lirë. Projekti i parku të lojrave për fëmijë që po ndërtohet pritet të përfundojë në harkun kohor të 18 muajve.